sot shkoha drejt asaj që familja tjetë më engusht, do me thëmë familje nukleara se familje bërthamore, madje madje edhe familje një antarsh. Familjet një antarshet se të përbojnë do me thëmë vetëm nga një burë, ose një grua, ose një mashkull dhe një femër. Pra, tek familja tradicionale e cila divorcin ose ndarjen e ka shkurëzimin e ka njohur shumë më rral, sot kemi familjet bashkohore tek të cilat pra pa një pa dy partnerët ose bashkëshortët vendosin që të ndahen nga njëri tjetri dhe të zgjedhin rrugën e tyre të jetesës. A tjetër është e kotë në qoftë se ju vetëm i tregoni familjës se ku janë vendet e saktora që ka ujë të thellë. Në qoftë se, okay, familja i din se ku janë ato vende me ujë të thellë, ama ndoshta edhe jo me fajin e ti ndodh që të jetë në atë ujin e thellë. Nuk do i ndihmoj asgjë vetëm fakti sa i din se aty ka pasur ujë të thellë, në qoftë se nuk din të notoj. A nuk është aty askush tjetër që ti ndihmoj. Atë që unë do të kisha dashur të potencoj që është prezente në kulturën tonë janë tabut. Tan diçka për të cilën nuk guxon të flitet. Çfarë bëjmë neve në fakt, duke tentuar që mos i flasim temat e tilla për më të mirën e fëmijëve, ne në fakt i lëmë fëmijët të pa informuar për çështjet e caktuara, a në ato dukuri fëmijët herët avon do të gjenden. Hulumtimet e deri tanishme lidhur me partneritetin e shkollës me familjen dhe familjes me shkollën flasin se aty ku familjet dhe shkollat kanë arritur të ndërtojnë raporte prej partnerit, rezultatet e mësimit të fëmijëve të tyre janë të një niveli më të lartë. Sjelljet jo përkatëse që manifestojnë fëmijët janë të një niveli më të ulët, ka përforcim të sjelljes pozitive, gjithnjë e më tepër është prezente aktiviteti i nxënësve gjatë realizimit të procesit mësimor, si dhe aktiviteteve jashtë mësimore. Nxënësit e këtyre familjeve sfidat i kuptojnë si motiv, si nxitje për të arritur rezultate më të mëdha në procesin edukativ arsimor. Në ndërkohë, ata familje të cilët nuk kanë arritur të krijojnë raporte prej partnerit me shkollën dhe kundërta shkolla me ato familje, fëmijët e tyre manifestojnë sjellje jo përkatëse, kanë mungesa të parësishme dhe suksesi që arrijnë në shkollë është jo i kënaqshëm. Numëro 100 herë para se të gënjesh njeriun. Numëro 1 milion herë para se të gënjesh fëmijën. Dhe numëro 1 miliard herë para se të gënjesh Zotin. Që do të thotë që para se të gënjesh fëmijën, ndalu dhe mendo mirë. Sepse veti e pastaj shkaktari kryesor, po që fëmija yt bëhet gënjeshtar. Neve shpesh sot na ndodh që si ngron telefoni dhe prindi sot fëmijës ngrej telefon dhe thuaj nuk është babi këtu. Pikë pare duhet familja të angazhohet më tepër në edukimin dhe rritjen e fëmijëve të tyre. Duhet më tepër të japin rëndësi edukatës fëmijëve e më pak punës. Se puna nuk soset asnjëherë. Puna e jetës është përgjithmonë. A fëmija ka një periudhë kur edukohet dhe e merr atë rrugën e vete. Kjo është një mesazh për nënat e reja që të kenë kujdes gjatë edukatës së fëmijëve, mos i japin liri të tepërt. Dërsa vajzave të reja u jap mesazh që mos vrapojnë mbas modës edhe mbas luksuzit që sot e shofin në për televizion edhe në për media, por të bëhen vetvetja, të bëhen vajza të ndeshme, të shkollohen, që ja din për nderë familjes dhe prindit të tyre që mundohen tërë ditë e natë punojnë, që ajo të shkollohet edhe nesër ajo të ja kthej shpinën. Por të bëhet moderne shqiptare, si e don tradita jonë. Jo moderne amerikane ose moderne zvicrane, që të nxjerrë pjesët e trupit e kokën ta lanë në shprazët. Ma mirë është ta mbushim kokën me dituri, me njohuri, edhe të veshën ashtu si na ka hijeneve, edhe unë mendoj se ma tepër që kjo është ajo që është një devijim i femrës son shqiptare në ditët e sotme, që ndoshta do të duken pak si patriarkale në këtë piset, do të shajnë këto trejat,
por do njëherë do ta kuptojnë edhe ato, kur do të hynë në një moshë më të pjekurisë, do ta kuptojnë se ne kemi pas të drejtë. Do të thonë familja, nderi, mësimi, janë ato që e rrisin njeriu. E zhvillojnë njeriu edhe japin një pasqyrë të mirë asaj familjes për nga rrjedh ai njeri, ai person.